A e njihni këtë bim, është një laç i fuqishëm natyror dhe një bombë me antioksidant dhe omega 3. Shumica prej nesh, ndoshta e njihni portulacën, ose si të quhet ndryshe burdulak, një bim e cila mbin vetë dhe që përmban mjaft vlera ushqyese, por që jo të gjithë i njohin. Portulaca përmban një sasi të madhe të vitaminave dhe mineraleve që ndihmon nevojat e përgjithshme dhe sasi të mëdha kalciumi që forcon kockat tona. Farat e saj janë jashtëzakonisht të forta dhe bima mbjeton mbi 25 vjet. Kjo barishte përmban shumë më shumë vitamina A se të gjithë perimet e gjelbërta, gjë që është shumë e dobishme për parandalimin e kancerit. Ajo gjithashtu përmban omega 3 dhe acide yndyrore thelbësore në parandalimin e sëmundjeve kardiovaskulare dhe goditjes në tru. Plus, kjo fabrik është pa OMG dhe për këtë arsye duhet ta përfshini rregullisht në dietën tuaj. Gjethet e saj janë mjaft të shijshme edhe pa u gatuar, prandaj mund ta përdorni në receta të ndryshme në vend të spinaqit. Jo mund ta shtoni atë në sallata dhe sanduiç. Dhe duke qenë se ajo është gjithashtu e pasur me proteina, ajo do të përforcojë nevojat tuaja të energjisë. Gjithashtu, portulaca zvoglon rrezikun e çrregullimeve të zhvillimit në fëmijët të tilla si autizmi.